çfarë nuk duhet ju brengos nëse vendosni të mbani një qen të kësaj race në shtëpi, janë çimet. Një e mirë e tina që është time shkurt, do më thonë nuk lëshon atë shumë kime, mirëmbajtja ti është letë, pastrimi ti është i letë, do më thonë nuk përlyhet, ashtu për shkak se kime së shkurt. Dobrëmani ju ka është racë kimës të shkurt, për që ata dhe ju rrinë racat edhe qenë tjerë me kime të gjata, për gjithësi. Për ndryshe, po lëshon kime kër e ka kohën si se cili qenë, edhe dobrëmani lëshon kime, po e mirë atina është që kjo ka kime shumë ma shkurt se haske edhe se plët qenë tjerë. E arsyeja pse na edhe kemi vendosur me marr, domethën Dante, është pse Dante ka kimën e shkurt. Edhe në realitet krejt mendojnë që Dante po merr dobermanat në përgjithësi janë çaj që duan me jetu jashtë, çka është gabim, po po mendoj dobermanat duan me jetu brenda, bash për shkak kimës, edhe më thon që kimën edhe pse kanë kimën e shkurt, e kanë edhe shumë trallën thot. Boksi vetëm në kohën sezona. Kur në rën, do me thonë, qimi e qenit, vetëm atëherë lirën, për ndryshe, jo. Nëse flasim për stinën që ata e preferojnë, duhet ta deni që nuk është dimre. Është një qenë i cili ndoshta edhe më lehtë e përballon të nxehtin, por nuk guxon të jetë i eksponuar rrezeve të diellit. Ashtu një permanente, më duhet të ketë edhe hije dhe freski. Dimi nuk e përballojnë lehtë, para arsyes janë kime shkurt dhe duhet të kemi kujdes që gjatë stinës së dimit ta ambientojmë në vende të nxehta apo të improvisojmë vende ku ai nuk do të ketë ftoftë. Pra në përgjithësi, karakteristikat e kësaj race janë këto. Nuk e pëlqejnë motin e ftohtë. Janë racë me zemër të ndjeshme. Qimet nuk janë problem. Trajnohen let dhe me trajnim të mirë ata mund të jenë shumë të mirë për një familje. Gjatësia e tyre arrin nga 66 deri në 72 cm, ndërsa pesha 34 deri në 45 kg. Ata mund të jetojnë deri në 14 vite. Ndërsa nëse dëshironi të bleni një qen të tillë në vendin tonë, çmimi i tyre është 350 deri në 700 euro. Pra, për këtë javë do të bisedojmë për smunjen e tërbimit, cila smunje në popullatën tonë e nxit kurreshtje dhe interesim. Por, për fat të keq, të një shumicë e pronarëve të kalve, sidomos të qenëve dhe macave, nuk përfillet. Apo në rastet konkrete ka edhe thashe të theme për këtë loj të vaksinës. Dua të them, tërbimi është smunje virale, zonoz, do më thonë, e cile kalen prej kashve të njeriu. Dhe, të jemi të kjartë, fjala tërbim, pse i kam betë sa i smunje? I kam betë për arsyse, kur qene, apo macja, apo kafra tjetër, e cila është infektuar, ose pra prej kësaj smunje manifeston shenja klinike të paorientuar si qorientuar, domethënë agresivitet shpall, shfaq dhe për këtë arsye edhe ka mbetë si smunje tërbimi, domethënë bazë të shenjave klinike të smunjes që ta ketë populli më të qartë këtë smunje, ta dalloj për atë arsye edhe emrin tërbim. Nuk do të thotë që nëse vaksinohet qani me këtë vaksin për këtë smuje, dhe më thonë të mbrojtë këtë smuje, do t'i hup tiparët ose vetitëve të qene. Shpesh ndodhë që nuk dohen ta vaksinojnë qene për arsysë se thonë, nuk rritët, nuk le, zbutët, dhe më thonë e hupat temperamentin apo karakterin. Dhe më thonë nuk ka fare të bëjmë me këtë punë. Për fund edhe ta bëjmë edhe një lemrim, besë që popullë e din, popullat e din, apo përnorët e din, që vaksina kundër smunjes së tërbimit është gratis dhe të gjitha klinikat e licencuara apo klinikat të cilat janë nominuar nga Agjencioni Veterinës për ta kryer këtë shërbim. Konkretisht, ato klinika apo ambulancat të cilat janë të nominuara për ta kryer këtë shërbim, kjo vaksinë është gratis. Dhe lus njerëz që mos të hezitojnë, të vaksinojnë qenë, ta prevenojmë apo ta mbrojmë
të mbrohemi nga kjo smuje e cila është mjaft e rrezikshme. Në këtë javë, në rubrikën trajnimit, do flasim për një problem i cilë është kafshimi që mbetet si shprehi nëse nuk eliminohet kur është prish. Gjatë lojës ose gjatë kohës kër jeni me qenin, qenin mund të një kafshu non-stop dhe për atë duhet me hek atë shprehi sa ma shprej që është e mundshme. Njëra mënyrë për me hek atë shprehi është që kur të kafshan, në fakt kjo ka të eliminu me atë problem, kur kafshan, e shtini gishtin në ngoj kështu edhe e shtrengoni gjuhën edhe e përdoni fjallin jo. Edhe në këtë njërë, me kohën, ose miniherë mas 2 ose 3 herë që e bëni këtë komandë që e jetëni, atëherë veç fillon të eliminohet kjo shprehje e kafshimi. Pas qenve, macat janë kafshë shtëpiake që preferohen më shumëti. Për to nuk nevojitet ndonjë kujdes shumë i veçantë, nuk dëshirojnë shumë hapësirë dhe janë shoqëruese të mira. Çmimi për një mac në vendin tonë është 120-300 euro. Ekzistojnë qysh vrej 215 milion vitesh më herët, ndërsa kohës fundit ato janë edhe pjesë e familjeve. Një gjë që duhet të keni parasysh nëse keni breshk në akuarium, temperatura duhet jetë mesatare. Ato nuk e durojnë nxehtin, por as ftohtin. Çmimi për një breshk në vendin tonë është prej 5 deri në 15 euro. Kjo ishte gjithçka për Dobermanët. Shihemi javën tjetër me racën Cocker Spaniel.